Vera ka mbaruar, por plazhi akoma. Fundjava i gjeti pushuesit pranë Bregdetit të Vlorës. Temperaturat e larta i kanë favorizuar. Mbaruan punët e bordishme. Pendosa të marrë vëlla majhë. Edhe vinja 2 orë në plazh. Po, si dita shkon sot, kemi vizituar plazhin bashkë me disa shokë. Detri që mirë, kushtet janë me mira. Ka edhe shtetas në Kosova që preferojnë qytetin e flamurit. Temperaturat janë pak më të ulta se në korrikin kushtë, janë më të përshtatshme, qoftë për fëmi, qoftë për ne. Veçanërisht në qytetin e flamurit, kemi qenë edhe kemi vizitu shtëpinë muze, bashkë me Arvanitin, shumë bukur. Për të relaksuar pranë detit, kanë ardhur edhe turist nga Slovakia dhe Ukraina. Jam nga Slovakia, është hera e parë që vi në Shqipëri, është shumë bukur këtu dhe shumë nxehtë. Vi nga Ukraina, është një deti i mrekullueshëm, ka një ngjyrë mahnitse dhe uji është shumë i mirë. Numri i frekuentuesve është më i ulët se gjatë sezonit, por Vlora mbetet një pushim i këndshëm për turistët. Edhe pse jemi në mesin e muajit shtator, duket se Bregdeti i Vlorës vijon të mbetet i frekuentuar. Padyshim numri i turistëve nuk është ai i njëjtë me atë sezonin turistik, por nuk mungon që pushuesit të jenë vendas edhe të huaj. Madje janë të huaj, të cilët kanë zgjedhur që shtatorin të kalojnë pushimet në Bregdetin e qytetit të Vlorës.